Propozimi i Ministrisë së Arsimit për regjistrimin në klasën e parë edhe të fëmijëve të moshës 5 vjeçare kundërshtohet nga ekspertët, të cilët e cilësojnë një veprim të nxituar dhe jo produktiv. Ndriçim Mehmeti, ekspert për arsimin, në një intervistë për Syri Televizion, pohon se asnjë fëmijë në moshën 5 vjeçare nuk duhet të pranohet në klasën e parë pa i bërë paraprakisht një test inteligjence. Mund do të isha për një komision ku të kishte psikolog, pedagog të kësaj fushe, pse jo, mësues të vjetër, të cilët të vendosin nëse ky fëmijë është i aftë apo jo. Dhe t'i sugjeroj e prindit që të kalonte në një vit përgatitor ose të vijonte në kofshin që është. Sipas Mehmetit, për fëmijët në këtë mosh, shkuara në shkollë mund t'i shkaktojë edhe një dëm psikologjik dhe mund të ndihet inferior ndaj fëmijëve të moshës 6 vjeçare. Çështja është se sa ai mban fëmia, sepse mund të dëmtojnë në një proces afatgjat dhe ndoshta të pari parushëm fëmijën. Dihet e tij ngarkesë dhe mund të shkaktojnë dhe trauma. Për shembull, ai do shkojë dhe do ndihej vetëm më të voglit. Mund të jetë më i shkurtër, siç ndodh gjithmonë në atje, mund të jetë edhe mund të ketë paragjykime? Mund të ketë paragjykime, sepse jo do t'i ndihej vetë ai, sa ata janë më të dhënë, më të mëdhenj ky është më i vogël, ndihen vetë fëmia, jo se ka paragjykime. Në një linjë është edhe psikologja Xhensila Xhelili, e cila edhe pse pranon zhvillimin e të miturve, tregon për Syri Televizion se fëmijët e moshës 5 vjeçare nuk janë të përgatitur për të përballuar klasën e parë. Fëmia ka kapacitete, patjetër, ka goxha stimulim, sepse sot fëmijët kanë stimulim nga të gjitha drejtimet, por nuk është gati psikologjikisht, emocionalisht, nuk i ka zhvillimet e duhur, emocional, psikologjik dhe social dhe kognitiv, që të mund të vendoset krah bankave të shkollës. Shumë fëmijë kanë humbur klasën e parë sepse nuk mbushnin moshën në kohën e regjistrimit. Për të shmangur këtë situatë, Ministria e Arsimit ka bërë një propozim që fëmijët mund të regjistrohen në klasën e parë edhe nëse janë 5 vjeç, por mbushin 6 vjeç deri në fundin e vitit.